Gëzojmë, shëndet, mbarësi, edhe gjithë mirë. Ku shofë të të vjetërëm, duket sigur prale e kalume. Ta gëzojmë. U deputet, e majtëm lafin, ta gëzojmë. Ta gëzojmë. Gjalli, ku jemë? Si ke qenë? Si e mirë, si kalove? Shok, që bëtë? Si e dashur, si të kam? Si ke qenë? A e lodhë? Dita me natën. E majtëm lafin, shumë mirë. Shumë mirë, këtër. Kur përshikoja... Ka lezër, pra, ka 30 vjetë, vend 50 vjetë. E di, di. Ka qenë një problem shumë i madhë kjo, që shkëpuste gjithë bënë. E di, majmen, kur shkoj ato të vjetërën, them duke të mamë si prallë e keqë. Që e kemi... Ka të zëri fërë, të më shvesti, e kemi qëllu një këto, me zitora, me traktora, me dëtë, me gjitha. Do i harrojmë ato histori të shi, fillon një histori e re. O grupi, ku jeni më grupi? Tak zoni urën. Shumë shumë mirë ka dalë. Nuk janë pa, janë gati një mjë sa banonë. Këto brimat i keni lënë për kullim, për kullim. Ajde, mbarësi, inshallah, shëndet, edhe vetëm të mirë. Tak zoni, a jeni mirë? Me shtetë? A jeni lodhë? Nga shpia? Mirë, ka dalë zoti mirë. Si e, mirë. Shëndet, jetë edhe vetës të mirë. Veç mira, takzojnë. Falemderit edhe ju respektojnë gjashtë mase. Përdofsh, falemderit. Këtë punë t'je ke bon, kush do që t'a ke bon, e falemderojnë gjashtë mase për zëtin, se na kini bon, nuk di me folma. Ta shi, se shkodë në Tiron për qërekore me pikafe. Na imi ata si kimi vujtë ma shumë për këtë. E di, për ka dalë shumë mirë. Ka dalë shumë mirë dhe jetu 100 vjetë. A di ka kina përshimi për nuk me këtë orë. 4 herë në ditë kina shku me të morë dushkë më shpinë mojë dhe soj kudre një tje, e kina shku një tje. 8 herë në ditë kalushim një këtë lumë, në u këllëpshin kam të më qizmet. Pa ka më zbohë mu më shkopë se të sakëm vujtë gjithë ditën në ujë. Iku të shi, kalumet, rofshi, mbarësi edhe shëndet, falemderit. Po që thomë, ka dal një mërkudi? Fëmi t'i shkani në shkallë dhe vinë. E di. Se vesh punëve... O shok, si ka lutë? I lumë shënduart, falemderit shumë, e vlerësoj jashtë masë. Shumë falemderit edhe me kratë leta. Ajde, takzoni, që falemderit, dëtyrën. Lali, fort, si e, mirë ke qenë, takzojmë gjithë bashkë, shëndet, mërësi, mirë njohje, detyrën kemi bo, detyrën kemi bo, po për ne kemi bo sa dush, kemi bo me zemër, se kemi shpëtu gjithë këta familje, fëmijë, që ishin vujtu, di, majmë, halal, jo është për bleft Allahu, se ne jemi muslimat, detyrën, ashtu, halal jo bëf zoti, falemderit shumë, e ju hesë marë gjithë një, nuk dorëzojmë, për punë që kemi bo këtu për ne, dë vetëmit, ju, me gjithë këtaj në komunës. Gjithë bashkë. Deputetit, pa, në kini ba. Edhe ju falemderit për bashkëpunimin, se ka qenë një nga punët që kemi bashkëpunu, e s'ka pas asë i konflikt, asë shërë, asë se në njerë ku bë punë, njëri punoni qine kundështojnë. Ashtojnë mi zane orë, në me falemderitëm, të eshi garantohë, që ashto, këto ashtë, asë zane orë. Shumë mirë. Takzoni. Shok, si ti? Si për shkojnë punët? Shkolla mirë? A të sytë e bukra? Qa klasi të shi? Pesën. Me mësime me 10-a? E sigurt? Si ka 10-a, pa 10-a 9-a. Po mirë, do qikë më mirë këtë vitë. Dakord? Kanë fajmë susë. Po, ato të sigurt. Si të kamë, si ke qenë. Mirë, ka dash zotin mirë. Ka dash zotin mirë. Shumë ka kisë kemi pas, po hajtë ka necë punët. Kanë tjere kemi pas gjitha nej, po... E kishtë edhe deputeti shumë e rakëtë që të amanim fjallën, të hapshim edhe të... Një vidhijo për 33 vjetë demokraci, i pari kretorë që kemë mundurëm shodhe. Jo, mund për dhe rruga. Palemu, ku kamo sot. Është bërë një që i vlerëson punën pakë. Një që për punën. Për punën, për demokracia, punën fillim një që njështë. Po pra. Rofsh. A hamë mamë e këto kuklat e bukra? Këto zdo e majnë menë kur atë urën e vjetër? Të lumë të një. Detyrën. Jo detyrën, për të lumë. Detyrën. Mojmë, ku i këm paleti? A, i ku ja. Ta shë gjështë apurat. Tak zonë. O shokë, si ka ludhë më? Lali Sjeti? Mirë? Tak zonë. Do të qëko. Tak zonë. Tak zonë, barësi shala. Falemderit. Tak zonë.
Takzojmë, oh, ku jeni më shumë të vjetër. Hajde, takzojmë, faleminderit. O shok, faleminderit gjithve, takzojmë. Kur e inauguru mi vend, sot. Kujtohet që e fillum punën bashkë atëherë. E në sot pa dalë mas 8 mush. Rofsh. Po e majtëm lafë. Hesmar. Edhe ty. Nuk fikrat, përnena keni murra. Faleminderit shumë. Pa cjetë. E majme gjishim bashkë. Gjishim bashkë ditën kur fillum. Po, ditën kur fillum. Djem shumë i vlerësuar, zoti kryetar, dhe në emër gjithë banorëve të zonës së Zalbastarit, po kryesisht të katër fshatrave që tashmë janë bashkuar dhe me qendrën e dhe me njësinë administrative. Ju falenderojmë shumë për gjithë këtë mundësi, pasi kjo ka qenë një kërkesë e kahershme e këtyre banorëve. E mbani mend se sa vështërsi kishit për të kaluar nga njëra anë në anën tjetër, kjo tashmë është bërë realitet. Dhe fal investimeve të bërë në këtë zonë e kanë bërë Zalbastarin tash një zonë atraktive, një zonë kur çdo ditë më shumë shtohen jo vetëm pushues nga kryeqyteti, por vinë edhe turistë. Bravo, shumë mirë. Kështu që dua që t'u falenderoj në emër të gjithë banorëve të Zalbastarit për vëmendjen që vazhdoni të tregoni që nuk i shikoni zonat e ndara për të investuar vetëm në Tiranë, në kryeqytet apo te bloku. Fakti që është bërë rruga këtu në Zalbastar, fakti që u bë kjo ura këtu, fakti që para disa ditësh është miratuar dhe projekti për rrugën e Vilzës, na bën ne optimist që ne do vazhdojmë sërish për të investuar dhe për ta bërë Zalbastarin dhe të gjitha njësitë administrative të Tiranës pjesë të kryeqytetit, të një kryeqyteti i cili nuk pushon së rreshturi nga vizitorë të shumë nga të gjitha vendet e Evropës. Edhe një herë shumë faleminderit. Shumë mirënjohje, shumë respekt edhe për punonjësit të cilët kanë punuar me shumë kujdes, me shumë vëmendje, na kanë krijuar mundësinë dhe aksesin që të kemi punonjës edhe nga vetë njësia administrative, kështu që e vlerësojmë shumë dhe e shohim si një mundësi më shumë për të avancuar më tej në projekte të tjera. Shumë faleminderit dhe shumë mirënjohje. Është një vepër e cila u jep zgjidhje vuajtjeve të shumë e shumë viteve përpara, pasi është e vetmja mundësi për katër lagjet e fshatit Zalbastar dhe fshatin Mneri sipër për të aksesuar si qendrën e njësisë si Tirana dhe gjatësinë së dimrit, kryesisht në ditët që kishte rreshtje pushuese pa mund të aksesoheshin si shkolla që është në qendrën e njësisë, po ashtu dhe qendra shëndetësore. Prandaj ju keni dhënë zgjidhje e problemeve të kahershme të moshme të 1000 të rreth 1000 banorëve. E vlerësoj jashtëmase, edhe mënyrën se si keni bashkëpunuar për urën, edhe mënyrën se si kemi marë edhe punëtor nga njësia këtu që të kontribojnë edhe mundohemi që jo vetëm të lëmë investimin, po të lëmë edhe rroga dhe punësim ke gjithë punët që bëjmë. Kështu që ju falenderoj nga zemra për bashkëpunimin, ka qenë një nga punët më të kollajta, vërtet vend i largët, po kur ka bashkëpunim, kur njerëzit duan vetëm më të mirën, kur spengojmë njëri tjetrin, ne mund të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Kështu që për gjithë banorët, jo vetëm të Fezajt, po të katër lagjet që dhe fshatët që bashkohen, sot shkohet në Tiranë për 15 minuta. Po bëja shaka me deputetin, kam pasur këto gara të rrelli, këto 4x4. Edhe Zalbastari ishte në hartë, nga që ishte infrastruktura mizerje, ishte ideale vetëm për ato lloj makinash dhe ato lloj garash. Sot e kanë hequr Zalbastarin nga harta, sepse ka ardhur asfalti deri në qendër, ka shkuar tani deri ke lagja fundore, do bëjmë edhe Vilzën me rrugën e re. Kështu që në këtë moment vërtet kemi ikë nga një hartë, nga harta e vendeve të vështira, po jemi futur me një hartë tjetër, harta e vendeve të urbanizuara. Vetëm ideja që vjet për 15 minuta, ftesa për gjithë ne që kemi miq e shok në Tiranë, të vinë në Zalbastar. Të vinë për fruta, të vinë për perime, të vinë për freski, të vinë për ushqimin, të vinë për agroturizmin dhe do doja të ftoja të gjithë ata që kanë mundësi, që kanë ndoshta i dhomë tepër, që të hapin një restorant apo të hapin një bujtin apo të hapin një dhomë për turistët. Tirana është mbushur me turistë. Por pasi kanë ardhur një herë, dy herë, tre herë në qendër, duan të shohin pak natyrë, duan të shohin pak katunet tona. Kështu që besoj që tani që kemi infrastrukturën dhe për 15 minuta nga Zalbastari vjet në Tiranë dhe anasjelltas, ne na duhet që tani ta promovojmë zonën. Infrastrukturën e bëm, tani duhet të sjellim njerëzit. Duke sjellë njerëzit, duke sjellë turizmin, duke sjellë promovimin, vjen ekonomia, vijnë financat, vijnë shpenzimet. Edhe duam që si të gjithë lagjet e Tiranës që po përfitojnë nga ky boom i madh turistik, ajsa e ka atë hisën e vet, edhe Zalbastari përfitoi hisën e vet të këti bumi dhe të kësaj mirëqenie të jashtëzakonshme. Dua të falenderoj shumë
Xhemalin. Xhemali ka qenë insistus që ura. Mund të ketë disa njerëz që thonë po tash një ur për 1000 veta, ndërkohë që ne kemi lagjën Tiranë nga 100.000 veta. Unë besoj që këtu tregohet respekti që kemi ndaj njëri tjetrit. Se jenë blok, se jenë zallbastar, do punojmë me të njëjtin cilësi dhe do japim atë kontribut. Ku shikoj ata që djegin goma, që ka 8 muaj që spaguin ujin, që spaguin dritat, që spaguin taksat. Dhe ku shikoj që familje modeste në zallbastar nuk mungojnë një ditë, aq sa është kontributi, aq sa është taksa e vogël. Sepse kështu funksionon. Secili duhet kontribuoj dhe pastaj me këtë kontribut bashkia duhet i shpërndajë që të ketë mirëqenie kudo. Po të ulërasësh më të madhe, thua poshtë taksat, ndërkohë që taksat janë modeste dhe paguhen 100% zallbastar. Dhe të dalësh si gjel aty, mbi pleh. Edhe të kesh 8 muaj që spaguon ujë, drita e taksa, ky është turp i madh. Megjithatë në alternativën e kemi provu, zallbastari na ka dhënë besim, na ka dhënë fitore të jashtëzakonshme dhe më vjen mirë që 8 muaj mas ishim këtu, nuk do presim zgjedhjet e tjera për të bërë inaugurime, ne qa është për të bërë, qa është fjalë për të mbajtur, qa është punë për të kryer, do ta kryem kur është momenti duhur edhe kur është koha duhur. Besoj që tani që kemi kaluar dhe projektin e rrugës së Vilzës, le të themi që është le të themi lidhja e fundit që ka nevojë zallbastari, do jemi në një situatë shumë më të mirë nga ana logjistike për të lidhë gjitha lagjet. Gjithmonë më shumë njerëz që shohun Tiranë ose të huaj po kërkojnë pronë në fshat, po dalin pension në fshat, po i kalojnë le të themi vitet e pleqërisë tyre në fshat. Kështu që është vetëm çështje kohe, tani që ka infrastrukturë, ne e kemi provuar me Xhemalin. Bëm fillimisht rrugën në Krab, u rrit vlera pronës, edhe pati një mirëqenie të jashtëzakonshme. Bëm rrugën e Qehas, aty filloi u trefishu prona. Kështu që është vetëm çështje kohe që dhe zallbastari të përfitojë nga ato të mira materiale të Tiranës, edhe më përpara thoshim ta bëjmë fshati si qyteti. Tani ta bëjmë qytetin si fshati, me jeshillik, me dashuri edhe me pason të jashtëzakonshëm. Kështu që ju falenderoj të gjithëve nga zemra, një duart rokitje punëtorëve që kanë qenë të jashtëzakonshëm. Dhe teksa po bëja kalimin e urës, takova shumë njerëz që të gjithë kujtonin kohët e vjetra. Kohët e vjetra të asaj urës atje poshtë, që vetëm kur e shef është rrezik. Imagjino ta kalosh dhe imagjino ata njerëz që kanë rrezikuar jetën nga një herë, dy herë, tre herë, disa herë, tetë herë në ditë shku e ardhë, qoftë për nevoja drusore, qoftë për të shku në shkollë. Kështu që qofshin të kalume, qofshin të harrume, tani të hapim një histori të re, të hapim një faqe të re për zallbastarin e të ardhmes. Faleminderit gjithë nga zemra.